flisim më të qetë. Tani mundohemi të bëjmë një analizë. Çfarë kemi parë deri në këtë moment? Sa ka qenë një 20 minutësh vërtet e vrrullshëm përpara godinës së parlamentit me Alban Balën, gazetar, ndajmë një lidhje në këtë moment. Mirë se vjen, kënaqësi që jam ne dhe faleminderit shumë. Mirë se vjen. Nuk e di sa kohë kishe që nuk shihje pamje të tilla, disa prej cilave unë nuk mbaj mend pa precedentat, pa para ndonjëherë me deputetët që vrapojnë, policinë që i ndjek, gardën që i ndjek, fundja janë brenda oborrit parlamentit. Shikoni, në një lloj mënyre është për të ardhur keq që situatat, le të themi, degradojnë në këtë lloj formash, dhe unë kam bindjen që problemi është paksa më i thellë se kaq. Atëherë, a problemi është humbja e truallit institucional të ndërveprimit, që do të krijonte mirë ose keq një minimum të nevojshëm atën të strukturuar të një, po themi, komunikimi palësh, dhe ky është problemi kryesor. Megjithatë, unë jam i bindur që është në interesin e të dyja palëve disi të tensionojnë situatën, njëra palë për të justifikuar dhe legjitimuar pozitat e saj për mbajtjen e këmbë mosbindje civile, pala tjetër për të justifikuar qëndrimin e saj refraktar ndaj çdo lloj presioni që merë. Kështu që në këtë drejtim është një lloj ndërveprimi në gjykimin tim i arsyetuar i palëve. Dhe çdo lloj, le të themi, gabimi, qoftë edhe teknik, siç mund të ketë qenë hutim veprimi i policit në rastin konkret, do të faktorizoj, kam bindjen unë, do të faktorizoj të drejtë në njerëz palë për të folur më fort apo për të mëshuar mirë argumenta. Por interesi i palëve në themel është të legjitimohen përballë publikut. Ato një lloj kuptimi në vizionin më shumë të qytetarit se sa të analistit, unë do thoja, palët kanë nevojë të legjitimohen në pozicionin e tyre të ngurtë. Dakor, por kur shikon po tregon edhe zoti Sula tani shenjat e përleshjes, nuk e di nëse i ndjek me mua shenjat e përleshjes me policinë i vrar në këmbë, në krah, në duar, se ka qenë e përmendur edhe më herët një nga protagonistët kryesor sot në gjithë shka ndodhin në parlament. Të duken pamje normale, Alban, të kësa i shihje deputetët që vraponin? Pa dyshim që nuk janë pamje normale, ne nuk po themi që janë pamje normale, ne po përpijemi të analizojmë nga jashtë palëve, dhe po përpijemi të vlerësojmë në një farë mënyre a kush është detyra e kujt. Sigurisht, nuk është, dhenë, Ka një keqardhje shumë të madhe që opozita në fundit gjendet sot pa instrumentat e nevojshëm të ndërveprimit, ata brenda institucional, me të cilë do të arrinte ndoshta të impononte një lloj vizioni tjetër apo një lloj sjellje tjetër. Refraktariteti përballë është gjithaq, le të themi, problematik në nevojën e vet për të legjitimuar. Këto lloj ngjarjesh mund të jenë të dëmshme për fizikun, për trupin e një deputeti, po janë shumë të dobishme për opozitën si të tillë, sepse le të themi trupëzojnë në fund një veprim politik. Nuk mund të ketë një veprim politik i cili nuk, është gati filozofike. Ne kemi nevojë për një lloj demonstrimi empirik të asaj që pretendojmë në nivel të ideve. Kështu që kjo po ndodh, është demonstrimi empirik i asaj që pretendohet në nivel të ideve. Zoti Noka